Mirë, flasim pak për Berkun, pas pak ditësh është panairi i Librit, do të merrni pjesë dhe deri në panair a presim ndonjë botim tjetër nga Berk apo? Kemi në dorë një, ne nuk e di a e di, po kemi vendosur të zgjerojmë çik edhe këtë filialin, po themi rrymën e letërsisë për fëmijë. Kemi një botim të historik si soj, të Kiplingut, Rudyard Kipling, nobelist. Pjesë më madhe e atyre që na dëgjojnë mund ta njohin me pezin if. Dhe mund. Po. Edhe ai është një libër i mirë, deri tani është shumë interesant, kemi pas edhe ca mesazhe negative për librin, sepse kemi tani libri vjen në një situatë të cancel culture, që me sa duket ka hyrë pak edhe në Shqipëri në bazë të këtyre rrymave të reja dhe dëshirës për të qenë pjesë e një komuniteti më global, në të cilën na kanë thënë që si ka mundësi që ju që shpesh i shfaqeni kaq progresistë të tjerë, jeni duke botuar simbolin e imperializmit britanik më radh. Edhe në një farë mënyrë kjo e bën të bukur diskursin, sepse unë nuk besoj kurrësi që letërsia duhet fshirë. Nuk i përkas këtij versanti mendimi. Dhe do ta shikojmë, domethënë se si ky libër në këtë moment nuk vjen vetëm si një letërsi për fëmijë, po vjen në një farë mënyrë dhe për të çelur një debat që me sa duket në Shqipëri nga grupe goxha të reja në moshë ka nisur, që është kjo e okay, çfarë duhet përkthyer, çfarë duhet sjell, çfarë gjykimesh morale duhet mbajmë për tekste specifike, edhe është anakronika apo jo si qase.